Mirela Hoxha, një zonjë gjirokastrite e cila së bashku me familjarët e saj e ka kthyer shtëpinë në një banesë pritjeje për turistët. Për Mirelën, ëndra e saj e hershme u kthye në realitet. Ishte ëndra ime, meqense u pres gjithmonë njerëz dhe kam kënaqësi t'ju shërbej. Dhe gjithë rruga gjithmonë ishte me turist, mendova thash pse jo mos të bëj dhe unë një shtëpi për të pritur njerëzit dhe ata të kënaqen dhe unë kam një farë kënaqësi. Ajo ju ofron vizitorëve vendazet huaj, gatime tradicionale të cilat ata i preferojnë së tepërmi. Turistëve gjithmonë kam dashur t'ju ofroj ushqimin tim atë që unë pëlqej, domethënë që gatuaj në drekë, atë kam dëshirë dhe atyre t'ju nxjerr një pjatë nga ushqimi që gatuaj unë. Në verë, patëxhane të mbushura, speca të mbushura, në një shapkat, po dhe sarma kam nxjerr kur ka qenë koha e gjetheve. Edhe pse ky është sezoni i parë që Mirela e ktheu banesën në bujtin, ajo pohon se është e kënaqur me ecurinë e punës. Unë si vjetë e hapa, kam pas njerëz, kanë ardhur njerëz që kanë fjetur, janë kënaqur shumë, kanë ardhur shumë vizitor që e shikojnë edhe ju pëlqen shumë sepse është ambienti shumë i bukur, është pamja lart shumë e bukur, edhe kënaqen të gjithë.